fix 12 vjetë më parë, Edi Ramës i grabitën bashkinë e Tiranës, e fitoj si mundi me 10, veta, me 10, 10 vota diferencë dhe një trup gjykues në kolegjin zgjedhor, njëri nga të cilët është sërish edhe ky trupi gjykues i apelit? I apelit, po. Se dia, nëse mund ma thuash si emër, apo nuk ka rëndësi? Pa rëndësi. Po. Ja grabitën bashkinë e Tiranës dhe pak ditë më pas kur u bë konstituimi i kryetarit të ri të bashkisë u bë dhe i kurbani i famshëm. Po. Në hyrjen kryesore të bashkisë së Tiranës. Për të derdhur një olla gjaku, por në fakt një lloj si një zakon të hershëm. Të shoqërisë sonë maskiliste, gratë e fisit, pas natës së parë të martesës, për të treguar që dhëndri ishte bërë burë, tregonin qerçafin. Këta treguan kokën e dashit të therur atje, edhe me një thik të pamprekt. Në atë ko, por dhe në këtë ko, sërish me një vendim gjykate, mbetet të perifrazohet ndjes për termin, sepse është, nuk është edhe shumë vonë për të thënë, po mbetet për të thënë që prapë duhet besuar këtë sistemi. Sepse, kur të shkep ka diu, nuk e ku anko është tjetër përveç se ke ka diu.